Enopeçi ishte i pari balerin shqiptar që performoi live në koncertin e Vienës. Ishte fillimi i vitit 2014, kur primo balerini nga Akademia Baletit të Tiranës, i shkolluar më pas edhe në Shkollën e Baletit të Operës Shtetërore të Vienës, u ngjit në skenë dhe u duar tërkit si asnjë shqiptar më herët. Sot atë e kemi një ndër ambasadorët më të mirë shqiptar në Vienë, aty ku ai jeton dhe punon. Sot artistin shqiptar e kam vlerësuar me një çmim, çmimin austriak për shkencën dhe artin. Këtë ngjarje ka shpërndar vet artisti në faqet zyrtare që ka në rrjetet sociale, ndërsa shpreh falënderimet për vlerësimin. Enopeçi, me këtë çmim nuk është më vetëm balerini që vlerësohet nga kritikët. Ai është rritur shumë. Enopeçi tani më është një koreograf, shfaqjet e të cilit duar tërkiten në skenën ndërkombëtare.